Kryeministri Hashim Thaçi ka votuar pak çast më parë në shkollën fillore Faikonica në Prishtinë. Ai kësaj radhe nuk ka qenë i shoqëruar nga bashkëshortja e tij. Kësaj radhe kryeministri është dashur të zgjedhë ndonjërin prej kandidatëve të partive tjera, meqense kandidati i tij, Agim Çeku, nuk arriti të hyjnte në raundin e dytë, raporton oraInfo.com.